Në palat po zinë dhe shëthemet, ka ardhur një haber i madh. Dikush do të vizitoj sarajet, dikush që do të trazoj ujrat. Le ta marrim vesh, çpo katranoset. Ojna më shikëdëm tërë, ojna më shikëdëm tërë, si e një qëqët lartë. E vetë se një se vjehrëm të gjithve, në dy një me pisliqe dhe maskarat liqe ka ndodhur në palatin e sultanit, por sot më ka një si ariq, le ta lecojmë çfarë ka ndodhur, si që shtek. Tu pestraf kula, tu pestraf kula, do na vika për vizit në na sultanesh, vjehrra Hyrremit. Si do ta pres Hyrremi, çfarë do bëj Hyrremi, e të tjera ndiqini ke seriali Sultani Madhërishëm. Lej të vi këtu, o Hyrrema! Hyrrema! Hyrrema, si u gdhive? Di gjokë të ti, Pavler. Ose rritë më, Hyrrem, ta preva pengjeren, more vesh, jam sultanisha Hyrremun. Qyqja, po që dhe ka pengjeria mi madhëri? E po, kjo fjallë turke merë të tani ndërmënd edhe ta thash. Dakor. Po ta kush me për të pengjeren, a? Prite, zot, krye bukuri. Zuj, shpet e shpet, qa keta? Po, dakor, e vetëmi e vetë ta themun, krye bukuri, një siari që nga ka hardhë, do të vi për vizit në nga sultanesh. Qëpar the, more? Do të vi për vizit në nga sultanesh mi e vetë? E dhe gjova shumë mirë. Ishte pyetje retorike çfarë the. A do të vi sultanisha, a u kënaqe? E të mërshme. Pse? Si u kënaqe, amore? Dëgjo, të ngelshin në fyt ato çokoladat e lartë që kam dhënë për ditëlindje. Po si thua, çat kënaqem? Çfarë kam unë? Si do vi ajo kryeshtriga? E vetmi. Do çfarë kam unë? Ta ajo duhet ta ftoj se duket erdhi. Duhet ta ftoj. Le të vi këtu më një herë krye madhëria e saj në na sultanesh. Nëna sultanesh priti për fotoshooting, po s'kemi, se kemi marrë kameramanin. Përshëndetje, shërbëtor dhe shërbëtore. Mirë se erdhe. Ja, filloj kjo. Mama e dashur, jam Hyrremi, jam grua e djalit tënd. Ajo që i ka marrë zemrën dhe fronin djalit tënd. Oh, oh, oh. Të kërkoj ndjes, mu i bi. Të kërkoj ndjes, për pak më duke si një shërbëtore e rëndomt. Oh, po nuk e faj fare, moj. 120 vite nuk janë mbi shpatulla pak, jo, jo. Kam përshtypje se po flet për 120 kg e tu, që i ke rritur vetëm këtë muaj. Nuk kush po flet, aman. Sultanesh? Po? Urdhëron. Jo, jo, më vjen keq, sultanesha tu jam unë. Jo, jo, tu sultanesha jam vetëm unë. Apo jo, shërbëtor? Eh? Fliti, fit, hajt! E pse, qaka? Pëngjeren, mos haro. Qa ndodhi? Shërbëtor, po? Po të pyes dhe njerë tjetër. Po? Cila është sultanesha këtu? Sultanesha? Po, cila është? Sultanesha? Ti mure e përmende. Unë përmende së sultanesha? Po, ti the sultanesh ti. Jo, jo, madhëri, jo, me krye bukuri. Unë thashë me mentesha. Po kërcet një mentesh këtu, nga dera për... Qa lidhe ka mentesha këtu? Mentesh dere, gjoba më vrau veshin, ju kërkoj ndjes. Ma qa kopili që je. Dhe gjo e dio se kur e zidh këta, sultani, sritë urgjent sultani. Tu, pestrat, kula, krye, madhëri, më bëjmë gjë, mos t'ja agravojmë gjërat, e vit, unë e thras, po a i pret koka në na sultanesh. Kse radhe fole shumë bukur, si gjithë mund, sultanesh. Në faleminderit e dashur. Nuk e thrasim sa i pret koka. Srite! E vit mi, e vit mi gra, e vit. E vit mi gra mos u zini. Sire urgent. E vit mi e gra mos u zini se thrasur. Sire. Kërkojit mi njerë nga në na sultanesh dhe nga bashortja e ti, krye bukuri Hyrrem, Srita urgent. E vetëmi. Bërtit srita urgent. E vetë kryemaz nën. Kërkojt me njerë të vi këtu.
madhërishëm. E vetë. Mbyllë gojën, mbyllë. O tani! Sulo! Tyre, tyre mos më flo. Kush ma prishi mbrëmjen time letrare që po bëja me ca miqtë e mi të njohur në një grup letrar në Facebook? Sultan, që t'i plerë? Anna Gjëm, super mamaja ime. Zemra tani. Mama. Hyrem, krye gruaja ime. Qëfar ka ndodhë? Atëherë pashu po iki unë se kaqë tekst kisha. Jo, jo, prit. Ullë aty. Ullu se mund të vdesësh në fund. Prap të vdesu në fund sëris? O, ndërin e këtë mua apetë, se tjetër kush e bën skenarin. Bir, po, jemi mbledhur për diçka shumë të rëndësishme sot. Për të ndarë shapin nga sheqeri që i thonë. Qëfar ka ndodhur, mama? Duhet sot të në deklarosh familjarisht se cila është sultanesha në këtë vënd. Ju jeni... Zemër flit. Po, zemër. Ju jeni të dyja, sultanesha. Të dyja? Të dyja. Unë njësoj ma të? Hyrem tani, të lutem. Ju jeni të dyja, sultanesha. Për ty do blej Interin, për ty do blej një ekip volejboli të vajzave U17 në Malë. Tani, është e treta herë që po ma përmendi Interin. Nuk e kuptoj, o skenaristi, nuk ka pik fantazie dhe nuk ditë shpik një copa, tu do t'i smeresh, fare nga fantazie. Tu pestra fulla çaj gjithë. Mama, çfarë ka mama? Shkojmë zonja. A shkalla lëmbir që çe pambuklu. Po pse more biri im? Kaq vlejën për ty sa ekipi të rejave të voleybollit të Maltës? Qetso, ja zak. Qetso. E vetmi qetso. Çfarë do ti mor? Shoptor, ul atje. Po e freskoj. Ulu. Se di un. Vendos tani. Un jam sultani madhërishëm. Dhe transmitohem në TV Klan në prime time dhe mund të bëj çfarë dua. Dhe fjala ime është ligj. E vet. Sepse kam folur me Sandrin që i ka thonë Berti dhe Berti ka thonë atij turkut. Prandaj sot duhet na shpjegosh cila është sultanesha nga ne të dyja. Cila është sultanesha tani? Do ta vendos. Shumë të vështire kam ta vendos, po do ta vendos. Pak ritëm se në rast seriali për tokë, po ashtu jepi një pak. Ushoti, cili është ky sugjuk gjakove në familjen tonë? Shti dhe ka mund, vazhdo një bashkë ju. Pusho! E vetë, e vetë. Do t'a vendosim me letër me vrim. E vetë, sultani tha letër me vrim. Qetësoti, do vendosim me letër me vrim dhe kujt nga këto të dyja i bie vrima, është sultanesha. E vetë. Sigurisht unë dhe jem sultanesha. Djalosh. Letra me vrim erdhi. Madhëria juaj? Këtu. E vetë, mi e vetë. Madhëria juaj? Apo ju, jo. Më falj. Ta provoj të unë. Ti shërbëtori duhet prerë koka me njëherë që ju të pajtoni me cokë shqipërë. Po që mund kam unë, madhëri, unë tjesht vajzat, zonjat, po ju pjusë një uve. Qëtësi! Atëherë... Sultanesha është... Do t'a merë një vesh serin tjetër. Në prime time, në TV Klan. Berti, të përshëndes. Tani, ju lutem, më lejoni të vazhdoj sesionin tim të poezive historiko-letrare me miqët e mi të Facebooku të njohur në një grup në Facebook që bëjmë histori dhe letërsi. Falat qërpave. Mama.